O, Ilir djali, ti ka i puna vjerë bëre? Te shpia, valla. Uh, ani, ha, pe ullës në i kona, jua. Aj, që ta ka të norë që si ilën kësajde. Nejse edhe basina deme posh, fula me të që atje. Interesant që nuk rrinë shpi. Si dalon e veni, veni nuk i zinet, veç del. Jo, valla, ai më kallzoi diçka që më ka çudit kogja fort. Po? A, e nejna të ditë. Çka? E kish zatet vllon e Alis. Ha? Ali shpionit, a? Po, bash. Me njëre paska zavendësu vllon e ti, a? Në bazë të fjalëve që shumë tha baca Adem. Nuk i kish lanë as përshtypje të mirë as të keqe. S'pe di tash. Nuk e pas në ditë që ka vlo Alia. Po... Për neve s'është kurgjo si pat si s'pat. Jo, valla, jo. Po, çka me i bo, hajt. Ilir, e kemi bo një farë aksioni pa prit, s'di a more vesh. Qysh, na nuk kem pas planifiku me kurgjo. Çfarë aksioni, se s'po kuptoj. U dasht me shku dej te Meta, me marrë do çizme. Ah, edhe? Tu u kthy, na dolën me një farë postblloku, e ky e nxerri tani edhe u dasht me kry punë, se ndryshe nuk pështoj shumë. Qysh, midis shehere keni luftua? Po, jo, pas këtë shku në prehen atyne. Po, u dash pa qare me shku te Meta. Edhe si për taksirat tyne edhe tonin, në nalën. Dokumentat. Ku i na dokumentat, mu. Që në kom harru me vetë nonën kur jom leja ata dokumenta. E u dash me t'java. Pa, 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 pa. E mirë. Qysh kena mu mbrojt tash, derisa t'kalon kjo? Metën nuk do këtë kanë arrestu. Ishalla s'ka pos dëshmitar. Jo, vallaj pat plot. Po, s'u në hash mi bëj motore me thonë, ej, s'na keni pa kërkosh, u dash me ecë. Për ashtë as fol kërkosh. Ka dol ky motor tash? Çfarë motori? A se pe kur e dha? Jo. E kom qitë mas shpije, nuk bon me lanë aty më naj pa dikush. Ah, Edhe Meta, kofshi nuk fol, nuk besoj që kanë me mujtë më na zbulu neve. Po nuk fol ai. Mu ka bo fort marak me po qatë vllaun e Alis. Let e ki bre muj. Qysh? Del që sajde në përkatën, se të shesh dikon me genë se ndije që qaj është. Masi të ka bo marak qatë shumë, a shkojmë deri te Sefa e pim ka një çaj që aty edhe baba ki e shumë që aty ose shumë në llafe nim në ikona që pa thojna. Vallaj boll mirë e ki, ja. Po mundet me konë edhe në çajtore, ai mirë po. Shkoj me pim ka i çaj edhe qëlloft aty mirë. Apo vjen Ilir? Ja, Po, shkoni. hajde me neve mos e presh, hajde. Ja, po vi me juve dhe i dikon e jo në çajtore s'po vi. Qysh dush. Hajde muj. Jale marej, ka la vesh rosh që to. Hajde Ilir, hajde. Hajde këshyre. Hajde besë që këne kemi orë që të të Që po kam shef, mëre. Ku e morë këtë motor? Qa ku pej Gjermania më ka shumë tash. Ekspert për ma thua. Ha? Apo di migrase? Po, mësum. Hajde, Uj. shim. Hajde. Shimi. Runë udhës, a? Po, kadal, kadal, hajde muj. O, baca Sali. Po e lodhë, bre. Që, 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 Petrit, tja? Po valla vetë me Mujën. A jo, baca Sali, si je? Muj? A je, bre? Kur ju pash me këtë farë motori, Vallaj, thash mos u kthy në Gjermani. A je mirë, qysh je? Po, po, mirë, mirë. O, baca Sali, a të çoj deri te shpia, ka je tu shku, tani kthena e marr unë. Jo, jo, unë e vetë me qëllim dal eci. Ka jeni nisë? Pa i valloj deri në çajtore me pi një çaj. Hajde aty me neve, hajde. Jo, jo. Hajde e pini çaj. Jo, jo. Ilirin a pat kun? Iliri ke me neve met me shku në shpi. Mirë. Runu. Mos bini n'sy me këtë farë motori se i boni keq vetes. Nuk kanë çka me na bo, baca Sali. E kanë po edhe ata që nuk e kanë fort lehtë me neve, po më duket mos po na lonë rahat. Para stuhisë, gjithmonë është qetë. Ata të lojnë qështu. Ta çojnë konopin gat, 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 po tonë që shkojnë tu ta mledhë. Syni vërë nuk më bën mu. Nuk i tutna të keqes hiq. A din prej kuj vijnë të këqijat ma shpesh? Jo, bre baca Sali, hajt kallzona. Prej atij njeri që është shumë, shumë i untë. Edhe prej atij tjetri që është shumë, shumë i mirë. Ma pinin. Po valla niva mirë. Baca Sali, mos marrëm shumë kohë, që donë po të ofroj, që jo... Jo, jo, jeci, unë ka dalë. Ju shkoni. Hani. Runu shumë. Para se me shku, du me të vet diçka. Hajde se po të ngoj. Qysh po ta merr menja ty? Cili popull është i vujtun edhe që është i lumtun? Për shembull na. Na jemi konë gjithë të vujtun, të hjekt, na kanë bo padrejtësi, vazhdojnë edhe sot me na bo. Po jem popull i lumtun. E a ka në botë dikon naj popull që s'ka vujt e është i lumtun? Populli ma i lumtuni është ai që s'ka histori. A more vesh? Hajde mirëmetshi. Ditën e mirë, o baca Sali, udha Me ditë mirë. A njeve? Po, po. Hajde. O, Zef! Kqyre more, kqyre more. Ku? Ku je bre Muj bre? A. Petrit? Se, po mbre. A mund u le? Qysh je? Mirë. Po. Hajde ule. Ha. Po çdo? Valla e paske ndreq. Va, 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 va. Mi, po i mate se ka unë o Muj. Allah hile, ma pa du me di çka ka fry mora, çka ka bo vaki qerta. A kush ja mushi menën, a? Se që ky Muja. Valla, dyve na kojti. Po, pse more mos marrë në çajtore, ha? Po dhe. Po i valla. Edhe boll mirë, kur kush shku ka këtu boj muhabet shirë. O hallallu kuft. Po i vallahi boll mirë keni bo. Pa di bre që sa si kom po. A e dim bre që sa si kom po. Mera i kokë është, mera. Ua Muj, le, ma të forta i ki ti. He, bre, ma të forta i ki o Muj. Jo, të mirë. Dy qoja, dy qoja të marokët, apo? Po, valla. Mun jo plum tron. Ka e ki gojle për një javë. O, vallah, e kam e tasit një bre se sytë kapsoll kanë me dala. Gojle miski. O, se, qa ko të rjau kone kosha kone llafa një levizja një sëna. Wallahi, Petrit. Njeri ma shkurt vetëm se nuk po më i di pse. Pa, kine dyshim në sen që ke bash, po veti atën. Wallahi, ja s'di gjo, ja. Ai, veç një i dije. Ha, ha. Kur më ka pazar herë që këmu janë qëtë ure. Ku, ku, no, një më pas laga. Pa, pa. Le, le, më shku ato, le, tash. Pa. Petri, Petri. Ha, bre. Mu, qëre, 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 qëre. O, qëre. Ku, ku për shpuna keq? Po. Po, u erë nervojsha me atë jyshin të në rame. Qëre, ma, hiqe, qëre, Ta, qëre. tash jau ka dhe qefin në atyre.